Ne themi që sa i përket institucionën natë në veri të Kosovës, kryetarët kanë dhënë dorëheqje, po ashtu edhe kryetarët e KKZ-ve kanë dhënë dorëheqje, dhe tani ne edhe pas delegimit të antarëve të KKZ-ve në për këto komuna, do thot i kanë lënë vetëm pa siguri dhe atëre bandat kriminale serbe, do thot kanë pas edhe eksplodime të një pasnishme që e kanë shkaktuar edhe pasigurin dhe i kanë bën jetën e qytetarëve pasigurt. Prandaj, në këtë drejtim, ne mund themi që ne jemi për zgjedhje, sepse nuk ka rrugë dalje, ligji për zgjedhje e thot sakt, po ashtu ligji për veçeverisje lokale dhe karta evropiane e saktëson. Sakt që kur jep dorëheqje një kryetar, atër komuna duhet të shkojë në zgjedhje, por po e them që ne nuk guxojmë që ta rrezikojmë jetën e qytetarëve, por njëjtën kohë nuk guxojmë që e thash edhe përpara që të dim pre e banda serbe apo t'i lejojmë dhe dorëzohet shteti para tyre. Nga ana e institucioneve sot, dhe veçanërisht nga policia e Kosovës, është deklaruar se situata është nën kontroll. Vlen kjo edhe për ju në këndvështrimin tuaj? Nuk mendoj që situata është në kontroll, por qeveria ma tepër po i mashtron qytetarët, sepse gjendja është krejt ndryshe atje. Si është? Nuk ka polici të mjaftueshme, sepse dikun 500 polic janë larguar dhe patrullimet janë shumë, mund them që nuk janë të shpeshta, dhe në këtë drejtim, si mund thua që situata është nën kontrol, kur kemi eksplodime, kur qytetarët kanë frikë dhe nuk vepron shteti atje si ç'duhet. Prandaj mund themi lirisht se situata asë njëherë nuk ka qenë ma e vështirë se sa është sot. Ju jeni për një shtyrje të këti procesi zgjedhor dhe nëse po, qëfar kushtesh do duhet të plotësohen? Pra, sa duhet shtyrë, qëfar duhet të pritet për të kuptuar që situata është gati tashmë, kur kemi parasysh që mbeten ato tensione mes Kosovës dhe Serbisë tek e fundit? Po, ajo që mund them, varet prej qeverisë se si e analizon situatën, dhe nëse qeveria është gatshme që të mbahen zgjedhjet, ne i themi po, por ne çdoherë jemi në mbrojtje të sovranitetit dhe që mos të rrëshqasim në ndarjet Kosovës. Prandaj, kjo është ajo që ne i frigohem dhe punojmë 24 orë që mos të ndodhë kjo. Është më rëndësishme që të respektohen procedurat, sepse kemi parasysh që ka, apo jo, ka disa rregulla që përcaktojnë mënyrën se si duhet shkuar në zgjedhje, apo dhe se si duhet, sa mund të shtyhen këto procedurat.